Në lajmin e ABC News se Berisha po merr mercenar të huaj në protest, ka një anë komike dhe një anë serioze. Është komike pasi doktore nuk mbledh dot me sa duket më pas vetes as grupin e stresit dhe se shteti kurdo tregon dhëmbët e ligjit kujtdo. Ana serioze është se një prej këtyre 3 turistëve italian vinte nga Serbia. Tani përse ky turist italian vinte nga Serbia dhe jo nga Italia, dhe si ka mundësi që u takuan me 2 shokët e tij te protesta e doktor Patriotit dhe i bashkoi komësia, protesta apo paradë. Tu çështja sigurisht bëhet serioze, pasi të gjithë ne gazetarët e dimë se prej më shumë se një dekade, tregu serb i armëve dhe i vrasjeve me para mbizotron malavitën shqiptare. Dhe në pleksur kjo me shkuarën kriptokriminale Sali Berishës në politik, me vrasje politike të pasbardhura dhe ato shtetërore të padënuara, asgjë nuk çudit dhe nuk tabik më me plakun veteran të Selis Blu, i cili me sa duket e ka ndarë mendjen të iki prandej me një Big Bang. Kjo sepse ndërkohë ati i ka nisur dhe rrethimi i fundit. Javën që shkoi ishte blu për Shqipërinë dhe zezë për Berishën. Komisioni i Jashtëm i Parlamentit Evropian miratoi me shumicë dërmuese votash raportin pro integrimit të Shqipërisë. Kryekomisioneri McAllister dorëzoi më pas vetëm disa vërejtje të Frau Tabagut, e cila nuk ankoi as për Ballukun as për Akshin, por përse qeveria nuk e var asaj dhe Frau Bardit më shumë në kuvend. Por tërthia e Frau Tabagut, pas votës pro të Shqipërisë edhe të gjermanëve të djathtë, nuk ishte tragjedia e fundit javore për Sali Berishën. Këtë javë, kreu i misionit të BE-s në Tiranë tha se pretendimet e plagut veteran blu janë spekulime dhe se IBAR ka një përfundim pozitiv për Shqipërinë, çka do të nënkumtonte një lajm të jashtëzakonshëm për procesin e integrimit dhe sigurisht një lajm tragjik për armikun kryesor të tij, Sali Berishën. Berisha mundua të bënte dje dhe sot të njëjtën lojë, ta quajnë gozatën të Blair apo dashnor të qeverisë. Por të dijen morën një shuplak të fortë nga të gjitha ambasadorët e BE-s në Tiranë, të cilët e mbështetën kreun e misionit BE-s. Por doktorët me siguri do t'i ketë dhënë për shumë, sidomos mbështetja që ju dha atij nga ambasadori gjerman. Të hënën Sali Berisha mundua të shfaqej si Pons Pilati, të qëndronte fyerjeve të Gonzatos, por njëkohësisht të distancohej prej vetes dhe dilesi pro-europian. Por riktimi i tij në skenën politike i ngjan gjithnjë më shumë filmave të fundit të ndjerit Chuck Norris, i cili të bënte të ndiej keqardhje kur moshën 80 vjeç tentonte të bënte serpentinën karate, pasi kuptoi nga montazhet e grimi keq se koha e tij kishte mbaruar. Kështu dhe Sali Berisha sot, pa grim, pa fiskultur, por vetëm me emrin që për mirë dhe për keq i vuri vetes sot 35 vjet. Tani e ka vendosur që për pak para më shumë të marrë erëzën mbështetësve të tij që e lanë vetëm me ca turist italian në protestën e tij të fundit të lagur dhe modeste në Tiranë. Por Sali Berisha ka sërish një aleat të fortë dhe jo të parëndësishëm, gjykatat. Sot grupi i zjarrit u lirua megjithëse një muaj më parë u kap me presh në dorë. Gjykata e apelit citoi vendimin Sadushi përpara burgimet. Por vetëm 2 orë më vonë, GKO-ja rrëzoi argumentin e njëjtë të avokatit Metës për lirimin e tij. Tani hajde gjeje këtë punë, kush po ja futi lir Metës, drejtësia, Rama apo dikush shumë afër tij? Për këtë do flasim sonte. Sigla.